Prej 3 ditësh dy vatrat të mëdha zjarri kanë përfshirë masive pyjore në Dibër. Në fshatin Vlashaj të Lurës janë dëmtuar pyjet me pish. Banorët tonë se si përfaqja e djegur deri tani ka shkuar në 10 hektar, ndërsa flakët po ju afrohen banesave. Një tjetër vatër zjarri është lokalizuar në fshatin Mazhic, ku raportohet se është djegur një sipërfaqe prej 5 hektarësh me dushk. Banorët kërkojnë ndërhyrje edhe nga ajri, pasi situata për shuarjen e tyre duket e pamundur për shkak të terrenit.